Por ama shfrytëzojnë këtë si them un tip të respektin e ndërsjellët me Demek me njësi njëri tjetrit. Për të orientuar lojën pastaj. Po, po pikërisht sepse nëse ti ke 5 veta që ti ti rrim ato dhe bën lojën me ato, normalisht ti nuk do i do jashtë shtëpisë, do i mash mrena, që është e drejtë. Logjika e jetës kjo, jo e Big Brotherit. E drejtë. Prandaj un kam qenë shumë out ato ditët e parë dhe me atë kështu dhe ajo drejtësia që hyn atë ditën e parë më ka çuar në shumë situata që s'duhet isha. Harroj shumë raste dhe duhet futem në logic loje dhe jo logic Francesca. Dhe kjo ka qenë gjithmonë problemi im ndarja e të dyve. Unë logikoj si Francesca dhe jo si lojtare. Shiko, ti mund... Shiko që është gabim, jo, po... nuk është gabim. Jo, thjesht i evonuar për të kuptuar dinamika, yes. Po jo se ke humbur në një gjë të madhe. Yes. Dinamika, situata, shumë gjëra, unë nuk jam pjesë e grupës si që janë këto dhe e bën shumë vështirë për mu këte pjesën e kap të kap situata, se unë kam filluar tani që kap situatat në përmjet njerëzve që tjerën në rëfim. Po. Kupton, dëgjoj tre emër që tjerën për rëfim dhe unë së më bëjnë lidhje. Kupton, aty kupton që është një situatë që kam dopër që unë jam out. Po, s'kam ku ti ma kë, pys më ka, s'ti gjë, nuk di gjë, kështu që jam out. Dhe vazhdoj me këte që marrë vesh në prime, you know? Po, anyway, sot kam qenë pak shu si me bad mood, mas dite, se meri kjo ish shoqe ime dhe të më thonë më shfar ati ti se me këflet. Të fatë ty? Po, se? Ti mos u merë me mu, se ti s'ke shanse me u marë me mu, se unë ty oh? Me të mekë me bënë e debat, unë bitok. Po, pse kjo më njërë? Apo donë dhe protagonizëm? Po protagonizëm, bra, po me mua, që me të mek... Ti je përfshin e lojnë, tani. Pa. Ata më duke në shumë t'izoluar me loja. Po pra nda të bëjnë këte loje në lidhunda. Yes. Dhe mendoj se ajo mendojnë që mënyra më e mirë për të vazhduar loje është të filloj këte luft me mua. Yes. Përfshjet Romeo dhe bëhet tip... War, bëhet luft, fillon një luft pastaj, sepse do luft, japun luftën, je servir në pjetancë, sepse mënyrë se si për e bëna jo është pa sens. I jap sensu, në dhe partë në zimë për një qëtë harit, për jo, kjo më bjeni nërë. Se që ndodhi, exaktisht? Asi, jo, prandaj po dhe, do më thënë, aty ku ishëm. Unë e pyta, ajo tha, unë nuk e duroj dotë, me tonë, se shikoj do të mësirë. Pa jo? Ta jo, se shop do të mësirë. Okej. Okay. Unë këtheve dhe shpo qëne, po të iri me tonë. Unë i kam pa. Unë shumë të vajqë, i kam pa duke qesh bashkë, duke dhe bashkë, duke... Edhe me atë të drejtë në këtë dhe shë pyta qëne, se nuk e kisha përshtypjen që e kishin këtë loj... Fërkimi. Fërkimi. Këtë loj mos pëlqimi. Mm-hmm. Nuk... Po flitë Francesca, rritë me... Unë po flasë në zëtë ullët.